Ngricat e këtyre ditëve kanë sjell vështirësi të theksuara në qarkullimin e automjeteve dhe të këmbësorve në qytet. Veçanërisht të bllokuar kanë qenë banorët e lagjës numër 1 të Durrësit, e cila njihet ndryshe si Kodërvila, pasi teksa nga rruga e bibliotekës së qytetit aksi që bërë thuajse i pakalueshëm nga ngricat. Nga ana tjetër e saj, pranë amfiteatrit, kanë nisur punimet për rrugën e re me vlerë gati 90 milion lekë të reja. Sigurisht që nisja një investimi është për të përshëndetur, por nga ana tjetër duhej marrë masa që rruga alternativ të zhbllokohej nga akulli nga punonjësit në nënvarsinë e pushtetit vendor. Nga ana tjetër, banorët shprehen se kanë pritur me padurim fillimin e një investimi të tillë nga ana e bashkisë. Edhe jemi shumë të tanjur. Ma mirë ndrim këtu në atë ditë se sa të rrisim në të kushtë. Shumë kënaqur. Për sa kohë se prisit këtë investim? E prisim, kishe kohë se kemi dalë disa herë, po është i erdhi u liron në fondit, për 4 muaj më ranë. Nga ana tjetër, tek zona e bibliotekës, akulli ka bllokuar përkohësisht rrugën. Atë se di unë të ne, unë te e këtu të shi unë jem shumë i lumëtur, jemi të knaqëm, me rrugën që i përna bëjnë, jemi shumë knaqëm. Se pritim e pritim më në fund erdhët, se këna thë qapën këtë rrugë, i lumë shumë dure. Po tani? Jene knaqëm që... Tani, i në të knaqëm të ne. Tani, i në të knaqëm. Nga në tjetër, akulli ka blokuar rrugën e hyrjes? Kam përshqit një dy herë. Kam rëkam doski. Kjo rastësi rrethanash, tekse nga një ranë rruga u bllokua nga kantieri i punimeve dhe nga ana tjetër ngricat bën punën e tyre, solli vështirësi të mëdha për një komunitet që numëron të paktën 10.000 banorë.